që ka ndodhë të fundit, kemi dëgju që po bëhe një prind prapti, Ariona. Po. Ashtë e vërtet. E vërtet është. Urime. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Po pres një fëmijën e katërt. Po. Me radhë, apo na zbulon gjinin? Do zotit jemi me shëndet, tjetë mirë, ajo ka rëndësi. Jo, akoma nuk dim asgjë. A nuk dim asgjë. Okay. Fëmitët arti, buna, që shpoj presin këtë lajma, alo, si në mjegull? Po të them drejten, po knaqen shumë, po gëzohen shumë. Pak vajza e vogël era është pak gjeloze, sepse është hala 5 vjeçare. E kështu.